Biznes administrim dhe liq, duket se janë degët më të pëlqyera nga të rinjt shqiptar. Vitin e shkuar në këto programe, sipas Institutit të Statistikave, u diplomua 28.4% e studentëve në vend. Ndiqen nga degët që ofrojnë një uhri në shëndet e mirëqenie me 14% të diplomuarve dhe nga shkencat sociale, gazetaria dhe informacioni, ku kanë përfunduar universitetin 10.3% e studentëve. Interes duket se nuk po vijojnë të ngjallin degët e shërbimeve me numrin më të ulët të diplomuarve në vend, vetëm 2.7%, ato që kanë lidhje me bujqësinë, por dhe programet e studimit për mësues të shkencave të natyrës e matematikës, ku në vitin 2018 kanë përfunduar universitetin 4.3% e studentëve. Instituti i Statistikave vëren një rënje të numrit të diplomuarve me 3%, krahasuar me vitin 2017. Nga rreth 34.300 të rinj që kanë mbyllur universitetin, 63.3% janë femra dhe 36.7% janë meshkuj. Ndërkohë, më shumë se gjysma e studentëve kanë përfunduar vetëm ciklin e parë të studimeve.